Sa i përket përplasjes së prokurorisë, si është mbyllur kjo dosje? Një prej prokurorëve të ngarkuar nga grupi hetimor ka thërritur dhe i ka komunikuar akuzën të pandehurve Lulzim Basha, Arben Ristani dhe të tjerë, pa dijenin e prokurorëve të tjerë, dy prokurorëve të tjerë. Për këtë shkak, drejtuesja e prokurorisë Tiranës është detyruar që të shkarkojë prokurorin Ervin Karanxhë, që ka bërë këtë veprim, dhe të kalojë dosja në gjykatë nga dy prokurorët e tjerë. Gjergj Tako dhe Kolusena, mos gaboj. Për herë të parë në jurisprudencën shqiptare ndodhet që prokuroria shkon pa kërkesë zyrtare ose pa një kërkesë të unifikuar përballë gjykatës, pra nuk e di çfarë kërkon. Dy prokurorë kundërshtojnë njëri tjetrin. Dhe në këtë moment, në bazë të gjithë legjislacionit shqiptar, gjykata duhet ta rikthente dosjen në prokurori për t'i thënë, "Ma hajdeni me një qëndrim, është gjëja më e thjeshtë." Nuk kanë vepruar në këtë formë shkalla e parë dhe ka pranuar kërkesën për pushim, e cila ka qenë kërkesë një prej prokurorëve. Më pas ka shkuar në apel dosja. Është vepruar me të njëjtin standard, ku ka qenë vetëm gjyqtari, sepse ka qenë trupa e përbërë nga tre gjyqtar, ka qenë gjyqtari Shkëlqim Mustafa që ka konstatuar këtë gjë, dhe në mendimin e pakicës ka kërkuar që dosja të kthehet në prokurori. Por çfarë ndodh në këtë moment? Siç ndodhi në shkallën e parë dhe në të tjera, ndodh një habit tjetër. Prokurori Nezir Gjoka, që duhet të bënte rekursin në gjykatën e lartë të kësaj dosje, çfarë bën? Ditën e fundit, që ishin afatet e ankimimit në gjykatën e lartë, ai jep dorëheqjen dhe KLP e pranon. Pra është një vendim absurd për të djegur të gjitha afatet në mënyrë që të bëhet rekurs. Dhe kjo dosje nga prokuroria, nga hetimet e prokurorisë, deri në gjykatën e apelit është mbyllur vetëm me procedurë, duke shkelur procedurat dhe me vendime të njerëzve të drejtësisë shumë të dyshimta.